Ashtu si që ndoj që të edhe nga kronika, autoritetet e sigurisë në Kosovë kanë mundur të zbulojnë një plan i cili synon të eliminimin fizik të kryeministrit Kurti. Alarmi është dhënë gjatë vizitës që Kurti po zhvillonte në Shkup. Do të lidhemi me gazetarin e Radio Televizionit Kosovës, Jeton Musliu, për të mësuar më shumë detaje. Jeton, të përshëndes. Çfarë ka mundur të mësoj RTK nga autoritetet e sigurisë në lidhje me planin për të kryer atentat ndaj kryeministrit Kurti? Kush dyshohet se fshihet pas këtij plani? Mirë Roma, atërë që se sektua të dhe ju nga kronikën para prake, këtë plan kështë ekzistuar dhe ishte aktuar nga disa shërbimet e ekstremit të djatë, serbe macedonase dhe të cilat ishin të ndërgjithura edhe me ato të federatës ruse, por sigurisht në kontrolin e atyre të serbisë. Këtë plan ishte edhe mëtej në fazat e ti, sepse nuk ka mundur që të zbatohet kjo përshka këtë intervenimit të institucioneve të Kosovës të sigurisë dhe ato të inteligencës të cilat mbrëm në bashkëpunim edhe me ato të Macedonisë kanë arritur që në një platforme të vendosin kontrolin dhe të vendosin sigurin gjatë të vizitës e kryeministrit Kurtin. Por duhet të këtuar se nuk kemi të bëjmë me një plan pra të ekzekutuar, por kemi të bëjmë me një parandalim të ekzekutimit të një plani. Përse u zgjodh pikërisht vizita në Shkup për këtë atentat të organizuar ashtu siç flitet ndaj kryeministrit Kurti? Atëherë mund të ketë shumë hipoteza me gjithë atë me për afërta, duke bazuar edhe në burimet e radio televizionit të Kosovës të afërta me shërbimet e sigurisë këtu në Kosovë, ka të bëj me disa arsye. E para është e Macedonia deri për shtetnik i Kosovës dhe një prej fqinjve më të mirë krahas të Shqipërisë dhe Malit të Zi. Dhe një kërkesë arsye tjetër është edhe se atje kryeministër është një shqiptar dhe kjo në një farë mënyre do të arrinë se të kishte efekt shumë dimensional në rast se do të arrije të ekzekutohej një plan tjetër. Ngjarja u mësua dy ditë pasi Kurti dhe Vučići debatuan në Këshillin e Sigurimit në lidhje me situatën në Kosovë. Ka një lidhje me këtë përplasje? Mund të ketë, sepse të gjithë analistët dhe të gjithë komentuesit e ndryshëm opinionistët kanë vlerësuar se paraqitja e kryeministrit Kurti në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s ishte në një nivel të lartë krahasuar me atë të presidentit Vučić dhe në një farë mënyrë lëvizjet e fundit të qeverisë të Kosovës në raport me veriun e vendit e gjithashtu edhe me disa vendimet e tjera, si që është rregulloria e fundit e marrë nga Banka Qendrore e Kosovës lidhur me valutat, ka bërë që në një farë forme autoriteti i Beogradit të tekstërbet e Kosovës të zvehet në mënyrë drastike. Ministria e Brendshme e Maqedonisë hodhi poshtë zërat se në Shkup ka pasur një tentativë për vrasjen e Kurtit në Shkup. Çfarë do të thotë ky mohim nga ana autoriteteve maqedonase? Sigurisht që në këtë pikë qëndron edhe një lloj konfuziteti për shkak se nuk kemi të bëjmë me ekzekutim të një atentati. Pra, nuk ka pasur atentat. Ka qenë një plan për cilin autoritetet e sigurisë të Kosovës e kanë kuptuar se ekziston dhe në parandalimin e ekzekutimit të këtij plani, atër janë ndërmarrë edhe veprimet e nevojshme ku mbrëm autoritetet e Kosovës, ato të sigurisë dhe inteligjencës kanë bashkëpunuar në mënyrë urgjente me ato të Maqedonisë së Veriut në një platforme e kanë ndërprerë këtë plan. Në rast se i referohemi Ministrisë së Punëve të Brendshme të Maqedonisë në komunikatën e lëshuar gjatë paraditës së sotme, mund të vërejmë se edhe ata kanë qenë të informuar gjithër më të, sepse ata deklarojnë në njoftimin publik për vizitën e kryeministrit Kurti se pjesë të posaçme të qytetit të Shkupit do të sigurohen dhe në një kostisht përveç që perimetrit të përafërt, ata kanë deklaruar se do të sigurohet edhe një perimetër shumë i gjerë i qytetit të Shkupit që është totalisht e pazakont për vizitën e një kryeministri rajonal të bllokohet pak a shumë gjysma e kryeqytetit të Maqedonisë së Veriut. Si është pritur apo lexuar ky lajm për një atentat ndaj kryeministrit të Kosovës? Aty në opinionin publik shihet më tepër si një pompozitet për zotin Kurti dhe më shumë frikë për Serbin sa ko Kurti është në krye të qeverisë së Kosovës? Faktikisht është pak sa e vështirë të thuhet, sepse derisa i gjithë informacioni edhe më tej nuk është le të themi zyrtarisht i deklaruar,
pra kemi të bëjmë një informacion që pavarësisht se Radio Televizioni Kosovës e ka publikuar duke u bazuar në burime shumë të sigurta brenda institucioneve të sigurisë, ende edhe më tej zyrtarët e këtyre institucioneve nuk kanë dalë me një qëndrim të sakt, përveç zëdhënësit e qeverisë të Kosovës, i cili gjithashtu ka konfirmuar kërkimet që janë të drejtuar andaj kryeministrit Kurti. Analistët e tjerë, sidomos ata të çështjeve të sigurisë, e konfirmojnë një fakt të tillë dhe mundësinë për ekzistimin e një plani të tillë, dhe sidomos pas asaj që ka ndodhur në bankë me 24 shtator të vitit të kaluar. Informacionet janë shumë të sakta, sepse bazohen siç theksova tek institucionet tona të sigurisë, por opinione më të vështirë nga opinion bërshtit me siguri që priten në orët e ardhshme. Dhe pikërisht në këtë kontekst, në një situatë e cila është e brisht në Kosovë, një lajm i kësaj natyre ka rrezik për një përshkallëzim të situatës? Nuk besoj se mund të ketë një lloj përshkallëzimi, por mund të ketë një shtim të vigjilencës nga ana e institucioneve të sigurisë, sepse si se fektova dhe më parë, në rastit të ekzekutohi një plan i tillë, atër dëmi do të ishte i shumë fisht, si për Kosovën, ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut. Mirë jeton, faleminderit për këtë raportim.